Përshëndetje. Jam Besnik Albrahimi. Trajner i futbollit të Elbasanit. Prej vitesh kena punu me djesë me pastorti, por pjesa e kriminelit e Edi Rama të detyron të heqet edhe nga puna. Kam 7 vjet pa punë. Pasi ndihmë ekonomike, s'marr 100 lekë nga Edi Rama, dhe i detyrohem Edi Ramës të paguaj drita, ujë, çka ka. Kjo është një kriminalizim i papam. Të jesh në vitin 2022 dhe të rrish pas një shpresë. Shpresa punit është vetëm vdekja dhe lagimi e Edi Ramës nga ky pushtet, sepse ai e bëri Shqipërinë si edhe Mbre Hoxha nuk ka qenë në këto pozitat e Edi Ramës. Më vjen shumë keq, por impinimi, karakteri dhe bota e krimit ka ardhë në kulmin e pa diskutushum në një Shqipëri modeste të bukur, sidomos Elbasani, që është qyteti i luleve. Kënaqësia më e madhe është që ai të largohet një ditë më parë, se e ka bërë Shqipërinë palaçe bukur. Faleminderit. Faleminderit edhe ju.